Bordi i kullimit ka nisur prej disa ditësh punimet për ndërtimin e një muri mbrojtës me gabiona në lumin e Dunavecit. Në këtë zonë ku po kryen ndërhyrja, lumi kishte filluar të gryente rrugën pranë tij, duke rrezikuar dhe kanalin ujitës pranë tokave bujqësore. Sipas drejtorit të bordit të kullimit, Ilir Cenolli, kjo ndërhyrje ishte emergjente për të shmangur probleme të mëtejshme, pasi ishte një prej zonave më të dëmtuara. Kuadrin e verifikimeve që ne bëm për problemet që kishte lumi Dunavecit për shkak të erozionit që shkaktohet në këtë lumë, identifikuam që kjo mbrojtje që paralizohet këtu ka qenë një nga pikat më të agravuara dhe normalisht kërkonte një ndërhyrje emergjente sepse rrezikonte, siç e patë edhe vetë, edhe pjesën e trashësisë dhe mund të kalonte në tokat bujqësore duke prishur edhe kanalin ujitës dhe duke u agravuar akoma edhe më shumë situata. Kjo është një mbrojtje që realizohet, është mbrojtje e thjeshtë, quhet mur mbrojtës me gabiona. Është me një gjatësi rreth 63 metra dhe fondi i limiti çelur për këtë vepër ka qenë 8 milion lekë të reja. Brenda një jave kjo mbrojtje mbaron dhe pjesa e mbrapme do të mbushet edhe me pjesë materiali për të kthyer në gjendjen e mëparshme, çka do të sigurojë një mbrojtje të mirë të kësaj zone dhe nuk do të kemi probleme në të ardhmen. Punimet për ndërtimin e këtij muri mbrojtës do të përfundojnë brenda një jave pasi kanë ngelur vetëm 63 gabiona për t'u vendosur dhe ky mur do të jetë në trashësinë 4 metër, 1 metër në nivelin e lumit dhe 3 në sipërfaqe të tij.